Arbeni Blue. Arbeni Rose. Arbeni Blue. Edhe sot pas gati 16 vjetësh nëse do ta pyesësh. Edhe në arkivet e sigurimit të shtetit në grahmat e fundit 90-91. Emri aktorit dhe lektorit Arbeni Mami haset shpesh. Si një prej aktivistëve të televizjes së dhjetorit dhe si një prej themeluesve të parë të PD-s, natyrisht regjimi komunist në ikje kishte targetuar si shumë të tjerë, ta mbante në mbikëqyrje. Rrokopatja e shpejtë e ngjarjeve, idealizmat dhe lënia pa post qeveritari shumë arbenerve të tjerë zhgënjur nga Berisha i 92-shit, bëri që kur të fillonte pranvera shqiptare e 97-s, Imami të ishte në frontin e parë të sulmit opozitar. I rrahur, i poshtruar, i survejuar, i dërmuar prej gangove leshpërdredhur të doktorit me aksent ala nord, Arbeni Mami u shpërblye fuqishëm nga qeverisit e sotëm, pavarësisht akuzave të ndryshme nga qeveria e sotme, pavarësisht sulmit të gjerë frontal në media, atakimeve dhe skandaleve të çdo ore. Si nuk mundi njëherë të vetme ky imam pa mjekër, ky imam ngjyrë blu, ky përkthyes dhe parathënës i mendimtarve liberal, Hobbes, Locke, Veglin, ky përmbyses i një regjimi totalitar, ky rrezja e dritës e një agimit përpurt shqiptar, që të na shfaqet hapur dhe të na tregoj virgjërinë e tij dhe të institucionit misterios që drejtonte. Nëse është burr dhe parimisht i ndershëm, le të marr guximin dhe le t'i kërkoj prokurorisë shqiptare të hetohet kryesisht. Dhe mos i lë rradh Mimi Kodhelit, por të vrapoj pari tek zyra Adriatik Lallës, dhe por si plaka Nice e Kadares të ulëras prej marazit të akuzave të rënda, dhe ti thot, ja ku m'ke, merë më, hetom dhe nëse dal fajtor, prangat mi hith. Është frika cak dhe më katar, ndaj unë nuk e besoj Arbenin, dhe racën që përfajson ky aktori vetvetes. Për mendimin tim, ky general 90 eshtrash ka përgjuar si dreqi kundërshtarët, dhe tashmë i përdor faktet e vjedhura tinës për një luftë pa drejtë. Jetoni ndrydhur dhe i frustruar sa më ska. Mbi fytyrë duket sikur i ejnte në hematomat e majit të 96-s dhe qelia e rajonit nr. 2 ku i thyen dhëmbët dhe bururia i inkandashohet në tru sa herë nevrikose i Berisha. Kërkon të gjej paqe me veten Imam Bajaldia e opozitës. Do të bëhet njërë të vetë me burë dhe të sho se si ndjesh kur përgjon të tjerët. Duket sikur shëron veten dhe kompenson handikapet e karakterit që ju tjetërsua 16 vite qëndrimi në përpushtete. Le të qeshim pakës të dashur miq, kur mendojmë se kush ishte deri dje ministër për të mbrojtur adheun, familjen, gërdecet, turpet, mëkatet. E mos harroni 18 vite më parë, kur në mbar vendin bëi kërdia e vjedhjes së votave. Gjatë ati fund maj me shi dhe angth, një nga trut më shëmbullore nga besnikët leshpalar të doktorit, e ëngri dhe aktori Imam. E kanë masakruar dhe poshtruar në publik dhe në privat, pasi ju hakëryen edhe 8 vite të tjera njëri tjetrit. Në korik të 2005-ës, Berisha dhe Imami filluan të puthin njëri tjetrin. Ende e vazhdojnë dhe sot, duhen. Provojnë dashuri nga e pa imagjinueshmja. Veterineri i famshëm indian, doktor Chusalkari nga Bombay, ka një idiom të fortë. Zagari të rrahur duhet t'ia kesh frikën më shumë se një dobermani të lirë. Po Beni, duket gjë si doberman.